Tubim në hapje së fushatës e saj para zgjedhore, lëvizjave të vendose e ka njësur nga Prizreni para antareve dhe simpatizanteve të vetë. Kandidati për kryetar të kësaj komune, Mitajer Haskuka, tha se Prizrenit po i shkatrohet shpirti historik nga degradimi këtë qeverisës. E 22 tetorin, aje quajti fund të kësaj të keqe për të sjellur ditë të mira qytetareve dhe komunës. Prizrenit i duhet më së shumë të ndryshimi. Prizrenit i duhet ndryshimi nga se Prizreni është zemër thyër. Këti qytetit i është shkullur kaldërmi, janë shembur dhe shkatruar monumentet historike, i është shkelur kulturar dhe arsimi. Prizreni çdo ditë më tepër përshkatrohet shpirti historik i saj. Kjo duhet ndalur dhe këtë do të ndalim me 22 tetor. Deputeti Albin Kurti para masës së tubuar tha se deri më sot komunat kanë qenë përjashtuese dhe sa ato kanë diskriminuar popullin, ndërsa shtoi se me qeverisjen e vetëvendosjes komunat do të jetë hapësirë që u takon qytetarëve. Me neve nuk ka më haraç e nuk do të ketë korrupsion. Jo vetëm pse jemi të fortë, por pse jemi idealist të ktojnë do të tjerë ai. Qytetari i shtresës së mesme aty do të gjejë mbrojtje për biznesin e tij të vogël apo për dyqanin e për punën e tij. E ata që i kanë punët mirë ekonomikisht, në komunë dhe të gjenë mundësin për të investuar e për të fituar pa haraç e pa korupcion. Me neve s'ko më haraç e s'ko më korupcion. Jo thjesht se ne jemi të forë, por pëse jemi idealist. Ata që janë idealist nuk e pranojnë dhe të vjedhjen e pandershmërinë. Kryetari Lëvizjes Vetëvendosje Visari Meri ftoi qytetarët e Prizrenit dhe mbar Kosovës që të votojnë kandidatët e këtij subjekti duke dënuar këtë qeverisjet nëpër komuna për një jetë më të dinjitetshme dhe shoqëri prosperuese. Fushatën nuk po e fillojmë në Prizrenin e sotëm. Të ka të ndisur e të moralizuar, ke strajtuar e shkatruar nga PDK-ja. Fushatën po e fillojmë në Prizrenin e nesër. Të rregulluar, të pastruar, të mbrojtur, të zhvilluar. Në Prizrenin e mirë qeverisur nga vetëvendosja, në Prizrenin e shtetarëve ti, të cilit dhe të cilve do të shërbejnë Mitajer Haskuka. Pjesët u bimit hapës ishin të gjithë kandidatët për kryetar të komunave nga lëvizja vetëvendose dhe një numri madh pretendentësh për këshilltar komunal.